Sot jemi këtu jo për luks, jo për rritje pagash fatkeqësisht, por për një të drejtë themelore për pagën tonë që na takon me ligj. Në vend se të protestojmë për përmirësimin e kushteve të punës apo rritje të pagave, ne jemi të detyruar të dalim në rrugë për pagat që i kemi fituar me djers dhe për kushtim. Kjo nuk është thjesht padrejtësi, është fyrje për punën dhe dinjitetin e secilit punëtor në RTK. Ndërkohë, deputetët e Kuvendit Kosovës vazhdojnë t'i marrin pagat e tyre rregullisht çdo muaj pas një vonesë. E them qartë, për këtë situatë, përgjegjësi kanë të gjithë: Kuvendi, qeveria dhe menaxhmenti i RTK-s. Asociacioni Gazetarëve të Kosovës, natyrisht edhe pa asnjë diskutim me as hezitim, është në përkrahje dhe duke u solidarizuar me kolegët tanë nga Radio Televizioni i Kosovës. AGK ka vetëm një kërkesë sot. Asociacioni Gazetarëve kërkon në mënyrë urgjente dhe të padiskutueshme nga kryeministri në detyrë Albin Kurti që thjesht t'i alokoj pagat për punëtorët e Radio Televizionit të Kosovës. Edhe në raportin e fundit dua të theksoj një gjë që në raportin e fundit Progresit është evidentuar si një mangësi funksionimi i Radio Televizionit të Kosovës, në veçanti kjo sog e buxhetit e cila po vazhdon edhe tutje. Një kritik të ashpër adresoj kundrejt ushtruesit drejtyrës dhe drejtorit përgjithshëm, i cili në fakt është dashur që shumë më herët të adresoj një kërkesë të tillë dhe të vazhdohet financimi stabil dhe i vazhdueshëm i RTK-s. Kjo formë protestës, siç e tha dhe kryetari, do të mundohet të vazhdoj natyrisht deri te grevat që janë të pashmangshme siç po duket, sepse zgjidhja për RTK-n është duke u përdorur për inate politike, për shantazh, për gjithçka tjetër, vetëm që t'i sqarojnë hesapet politike partit mes veti.